Si që dini, shkencëtarët bëjnë zbulime që ndryshojnë botën, por edhe ata mund të përballen me mistere. Këtu janë 10 gjërat që i kanë habitur shkencëtarët. Imagjinoni sikur vazhdimisht dëgjoni një tingull me frekuencë të ulët dhe askush nuk mund ta gjurmojë burimin e tij. Afërsisht 4% e popullsisë së botës e dëgjon këtë tingull. Është një tingull pa gjeografi. Duhet të them, njerëzit në mbar botën e dëgjojnë atë. Pra emri ndryshon nga zhurma e Taos në zhurma e Okolnad, në varësi të rajonit ku gjenerohet. Tingulli vetëm sa hyn në pragun e dëgjimit të njerëzve. Njerëzit e dëgjojnë më pak kur ata janë jashtë dhe bëhet më i fortë në ambientet të mbyllura, veçanërisht gjatë natës. Ajo që është edhe më e frikshme është se nuk mund të kthehesh prapa pasi ta kesh dëgjuar. Disa njerëz thonë se filloi në Londër rreth kohës së Charles Dickens, por në fakt rastet më të hershme u regjistruan në Bristol, Mbretëri e Bashkuar, që datojnë nga mesi i viteve 1970. Shkencëtarët kanë teori të ndryshme se nga vjen zhurma dhe pse vetëm disa njerëz mund ta dëgjojnë atë, por ata nuk kanë një përgjigje të qartë. Mund të ndodhë kur valët lëvizin përgjatë dyshemes së oqeanit, ato shkaktojnë dridhje të lehta kur përplasen me korret kontinentale. Ose kjo mund të ndodhë për shkak të aktiviteteve vulkanike dhe tërmeteve. Dhe kjo pa përmendur sinjalet e radios me frekuencë ultra të ulët që përdoren për të komunikuar me nëndecet apo dhe sinjalet 5G. Up Sweep është një tjetër tingull i pa identifikuar. Ai u zbulua në vitin 1991 në oqeanin paqësor. Tingulli është mjaft i lartë për të regjistruar në të gjithë oqeanin. Shkencëtarët teorizojnë se tingulli mund të lidhet me aktivitetin vulkanik në New York. Është interesante se si volumi i zërit ka ardhur duke u zvogëluar, krahasuar me volumin e tij kur u zbulua për herë të parë. Megjithatë, ende mund të detektohet. Por më tepër është sezonal. Volumin më të lartë e arrin në pranverë dhe vjeshtë. A është i lidhur me ndryshimet sezonale? Askush nuk e di me siguri. Gjëja tjetër misterioze është një monument në formë koni, i gjetur në detin e Galilesë dhe Izraelit. Ky monument u zbulua aksidentalisht nga skanimet me sonar në vitin 2003, por gjetjet u publikuan vetëm në vitin 2013. Monumenti peshon 60.000 tonë. Mendohet se u zhyt kur niveli ujrave u ngrit. Arkeologët thonë se monumenti është enigmatik sepse nuk mund ta kuptojnë se nga vjen. Ata nuk e dinë se me çfarë lidhet ose funksionin e tij. Pra kjo gjë e madhe dhe e pazakont mbetet një mister. Tani le të kalojmë në Göbekli Tepe në Turqi. Ky vend ju ofron një nga vendet më të rëndësishme arkeologjike në botë. Pse është rëndësishme? Epo ka gur masiv të gdhendur rreth 11.000 vjet më parë, të cilët janë 6.000 vjet më të vjetër se Stonehenge. Njerëzit e lashtë i vendosnin gurët përpara se të fillonin buqësinë ose të bënin vegla metalike dhe keramike. Pra ekzistenca e këtij vendi bien dash me kronologjinë e qytetërimit me të cilin jemi njohur, ku njerëzit kultivonin fillimisht dhe ndërtuan së dyti. Me sa duket nuk ishte kështu. Në çdo rast, një pyetje e mirë është se cili ishte qëllimi i këtij vendi. A ishte ndërtuar për qëllime adhurimi? Arkeologët besojnë se mund të jetë tempulli më i vjetër në botë. Edhe pse tingëllon si një formulë kimike, Paleodiktion nodosum është një fosil i gjallë i gjetur thellë në fundin e oqeanit. Një krijesë i bën këto strofulla gjashtëkëndore me siguri. Megjithatë, shkencëtarët nuk mund të identifikojnë këto gjallëse artiste. Tani çfarë duhet të them me fosil të gjallë? Epo, Paleodiktion nodosum është një krijesë që besohet se prodhon një strofull pothuajse identike me fosilin Paleodiktion nodosum. A është ndonjë lloj krimbi që i bëri ato? Shkencëtarët nuk e dinë. Një gjë është e qartë, kjo nuk është diçka e rastësishme e krijuar nga forcat gjeologjike. Me qëra fjala tek fosilet, hidhni një sy këtij gjiganti. Emri i zyrtar është Godzillus. U zbulua në vitin 2011 nga një paleontolog amator. Këta janë shkencëtarë që studiojnë historinë e jetës në tokë duke analizuar të dhënat fosile. Gjithsesi, përsëritja e Godzillus është pothuajse 2 metra i gjatë dhe 3 metra i gjerë, nëse do ta matni drejt. Ky fosil është 450 milion vjet i vjetër, që vjen nga koha kur Cincinnati ishte nën ujë. Mund të jetë një dyshek algash i fosilizuar, por disa shkencëtarë kanë mendime të tjera. Ky është një tunel masiv i gjetur në Amerikën e Jugut. Tuneli është të paktën 8000 deri në 10000 vjet i vjetër. Në fillim studiuesit zbuluan disa strofka kolosale. Ato ishin të mëdha dhe të ndërtuara mjeshtërisht. Gjeologët u mahnitën duke thënë se nuk kishin parë kur ndonjëherë struktura të tilla. Nuk dihet një proces gjeologjik për të shpjeguar formimin e tyre. Studiuesit e kanë ditur për tunelin që nga vitet 1930, por në atë kohë ata besojnë se këto tunele ishin vetëm një lloj ndërtimi arkeologjik, derisa zbuluan shenja të mëdha kthetrash në mure dhe tavane. Ata arsyetojnë se disa specie të zhdukura mund të jenë ato që kanë lënë këto shenja.
Shumë gjeologë besojnë fuqimisht se kanë gjetur gropa gjigande që mund të jenë ngërmuar nga krijesat nëntokësore. Struktura është strofulla më e madhe e njohur nga epoka paleolitike në Amazon. Megjithatë, ekspertët kanë shumë pyetje. Si mund të formohet natyrshëm një strukturë e tillë me pamje të tillë? Një studiues më pas zbuloi një shpell tjetër të çuditshme. Ajo ishte qindra kilometra larg nga tuneli masiv. Sot ka më shumë se 1500 të tilla nga epoka paleolitike që gjenden në Brazil. Ajo që është edhe më interesante është se disa nga këto shpella janë të lidhura me tunele që ndonjëherë të dërgojnë në dhoma. Po sikur t'ju them se çdo vit, veçanërisht në tetor, topa zjarri shfaqen në lumin Mekong në Tajland. Sipas legjendave, topat e zjarrit Naga janë një thirrje për Budën që të kthehet në tokë, dhe shërbëtorët e lumit janë ata që bëjnë këto thirrje. E po ky është një mit, por çfarë thot shkenca për këtë? A ka lidhje me ndonjë gaz të ndeshshëm? Nuk ka ende përgjigje të sakta. Këta topa zjarri duket se ngrihen nga uji dhe mund të shkojnë deri në pothuajse 300 metra lartësi. Ato janë si fishek zjarri që zhduken me shpejtësi. Zakonisht shkëlqejnë me një ngjyrë të kuqërremt ose në portokalli. Ju duhet keni dëgjuar për qytetin e humbur të Atlantidës. Siç mund ta dini, legjenda thotë se Atlantida u zhyt në oqean rreth 11.000 vjet më parë. Që atëherë jo vetëm shkencëtarët, por edhe gjuetarët e thesareve dhe filozofët kanë qenë në kërkim të botës së humbur. A mund të jetë rruga bimini një gjurmë? Në vitin 1968, një zhytës gjeti gurë të çuditshëm në brigjet e ishullit verior Bimini në Bahamas. Gurët duken të bërë nga njeriu, është sikur ata të jenë ndarë dhe vendosur në mënyrë të barabartë dhe të rregullt. Kjo i habiti shkencëtarët, por jo për shumë kohë. Analiza e karbonit të gurëve zbuloi se forcat gjeologjike krijuan rrugën në mënyrë natyrale. Nuk ishte asnjë shenjë mjeti apo ndonjë shenjë që tregonte se gurët ishin grumbulluar apo diçka tjetër. Hulumtimi është duke vazhduar, por shkencëtarët tani përgjithsisht besojnë se shkëmbinjt u krijuan nga erozioni. E po ndoshta koha për zbulimin e Atlantidës nuk ka ardhur ende. Imagjinoni këtë. Ju po endeni në plazh dhe shihni dhjetra oktapod përpara jush. Në vitin 2017, një grup njerëzish nga Wales dëshmuan pikërisht këtë. Pse dolën këto krijesa nga oqeani? Askush nuk e di përgjigjen. Grupi raportoi se kishin parë 20 deri në 30 oktapod duke u zvarritur në rër. Njerëzit kërkuan për shenja lëndimesh tek oktapodët, por nuk gjetën asgjë. Ata thanë se i kishin çuar kafshët përsëri në oqean. Është interesante se këto krijesa vazhdonin të zvarriteshin për në breg, kur njerëzit ishin larguar. Ekspertët thonë se është e vështirë të jesh i sigurt për arsyen që i shtyu kafshët në plazh pa kryer një ekzaminim fizik. Ata ende po spekulojnë për arsyen e kësaj dukurie të pazakontë dhe të rrallë. Mund të jetë mbi popullim? Një studim i veçantë thekson se sa më shumë peshkatarët gjuajnë kafshë të mëdha që ushqehen me oktapod, aq më shumë rritet popullësia e oktapodëve. Ndoshta kjo është arsyeja pse këto krijesa duhet të shkojnë më larg për të gjetur ushqim apo strehim. Por pa hulumtime të duhura, këto janë vetëm teoritë.